Avokatët mbrojtës të guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Adrian Fullani si dhe inspektorit së përgjithshëm Elivar Golemi do t'i drejtohen sot gjukatës apelit. Ata do t'apelojnë vendimin e një ditë më parë të dhënë nga gjukata e Tiranës, e cila la në fuqi vendimin e dhënë në mungesë të premten e 5 shtatorit të masës së sigurisë arrest me burg ndaj dy të pandehurve. Një ditë më parë, avokati Fullanit Max Haxhia dhe ai kryeinspektorit Golemi Fatos Shanaj thanë se do t'apelojnë vendimin e kësaj shkallë në apel, duke pretenduar se hetimi për klientët e tyre duhet të kryhet në një masë sigurie më të butë për shkak se nuk shfaqin asnjë rrezikshmëri shoqërore. Të dy ish funksionarët e lartë të thesarit të shtetit u paraqitën të dielën në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë për të njohur me masën e sigurisë. Me fillimin e seancës, prokurori i çështjes në ngarkim Ramadan Truci kërkoi largimin e kamerave nga salla pasi sipas tij cënoi sekreti hetimor. Për 30 minuta Adrian Fullani dëgjoi akuzat e prokurorisë ndërsa në fund Lerina Hoxha nuk ndryshoi vendimin e të premtes duke lënë në burgi shkreun e bankës qendrore si dhe inspektorin e përgjithshëm Elivar Golemi. Menjëherë pas dhënjes së vendimit nga gjykata dy drejtuesit e lartë të Bankës së Shqipërisë u nisën për në qelitë e paraburgimit. Mësohet se ish guvernatori do të qëndrojë në qelitë e paraburgimit të burgut 302 tek Mine Peza në Tiranë, ndërsa Elivar Golemi u transportua drejt burgut 313 në sektorin e Grave.